Në ditën e verës, të cilën e përdori si një simbol për përpjekjet e demokracisë përfitore, ish kryeministri Berisha përcolli mesazhe politike dhe u shpreh se demokratët duhet të bashkohen rreth votës së lirë. I pyetur nëse do sakrifikohet duke u tërhequr për ideale të Partisë Demokratike, Berisha tha se ka një përpjekje për të stisur përballje mes votës së lirë dhe blofit dhe shtoi se atyre që e bëjnë këtë do t'u lërë blofin në dorë. Kjo do jetë pranverë e përpjekjeve të mëdha të demokracisë për ngadhnimin e saj. Dhe absolutisht mesazhi më i shkëlqyer është bashkimi i demokratëve rreth votës së lirë e idealeve të tyre të lirisë. S'po mbroj asgjë tjetër përveç votës së lirë. Ka një përpjekje për të stisur një përballje midis votës së lirë dhe blofit, por atyre që bëjnë këtë do t'u lëm blofin në dorë. Një urim Berisha e pati edhe për protestuesit, që si sta përgjat këtyre ditve, ka reaguar kundër asaj që e cilëson një politik të pashpirt, që përdor luftën në Ukrainë për rritjen e pajustifikuar të çmimeve. Një urim të përzemërt kam për ata qindra mijëra qytetarë shqiptarë që kanë mbushur rrugët dhe sheshet për të protestuar kundër një politike cinike të pashpirt e cila përdor hijet e luftës në Ukrainë për të justifikuar rritjen dramatike, absolutisht të pajustifikuar të çmimeve të produkteve në jetike të qytetarëve shqiptarë.